Luani, luanet në fakt nuk mohojnë asgjë dhe nuk është gati për të pranuar gjithçka. Në emër të luanit mund të bëhet shumë gjëra nëse luani i merrvesh nuk bërtet, nuk qërton, por me busjeshje merr gjithçka. Ajo që luani duhet të ketë kujdes për gjatë këtij muaji është momenti kur duhet të bëj bisedime, pasi jo gjithmonë është koha e duhur për të zhvilluar bisedime dhe duhet të gjeni momentin e duhur. Kujdes në marrëdhënien dhe marrjen e vendimeve, sepse në fakt marrëdhënia me të tjerët do të kërkojë më shumë kohë për të studiuar, planifikuar çdo situatë apo takim dhe nuk duhet të nxitoheni, pasi në këtë mënyrë ju nesër do të vlerësoheni për të gjithë mundin dhe përpjekjen tuaj. Koha më e përshtatshme do të jetë periudha afatkohore i trajektorit nga data 5 deri në 15 maj, 20 deri në 27 maj, ku do të bëni lëvizjet e duhura që në fakt do të jetë për të arritur suksesin që ju pretendoni. Është një moment i mirë me mundësi dhe vendimarrje shumë të mira në botën profesionale për ndryshime dhe do të jetë momenti i duhur për të arritur ku ju dëshironi më shumë. Gjithashtu në fushën e biznesit do t'ju jepet më shumë mundësi. Në çështjet shpirtërore, lidhjet me peshk dhe akrep do të jetë ditën e tretë duken më të favorizuara.